Njëndër vajzat më të përfolura nga emisioni i dashuris, për puthën është Antonella Berisha, e cila njëtë për humorin e po ashtu edhe format e bëjshme. Të gjithë e dim historinë të rëkënshet, Lidiana, Mevlan dhe Antonella. Subscribe channelin shqibes që të informohen me lajme nga show bizit. Dje me vlani përfundoj në spital, e aty për vizitu gjenë për habit të gjithve Antonella Berisha, e cila po ashtu e shëshëroj me vlin me makin. Me vlan, pa vërësir gjithave të një të afer, ndëgjot Antonella në video, ndërsa pak orë më parë, e i kështë të busua një thënje. Ari testohet me zjarë, qëfar po me ndohet të thot Antonella?